Gjendet një çantë plot me euro në Durrës. Ja çfarë ka ndodhur? Policia ka sekuestruar 70.000 euro në portin e Durrësit. Mësohet se sasia e eurove është gjetur gjatë një kontrolli të ushtruar në një autobus të linjës Shqipëri-Itali. Eurot ishin të ndara në 7 pako me nga 10.000 euro dhe ishin të futura në një çantë. Policia ka arrestuar dy shoferët e autobusit, ndërsa po heton për rastin. Tashmë pritet të dalë se kush janë ata që i kanë futur eurot në autobus.